Po, tani cili është personazhi që do të vison të i pari? Ah, do të vi këjnë mbrapa. Kush ka mbrapa? Melankoliku, pra. Ti, unë ndave nga ne dhe bërë një shtëpi të vogël. Por, unë tëftoj të vish këtu në shtëpinë tonë të madhe. Po po nuk të pëlqeu, hapi një port në mbrapa shtëpisë tonë të vogël dhe eja me ne. Mirë se erdhe, melankolik, se unë jam njeri, nuk jam përbindur si Berisha! I dashur ditar, dje bëra një gabim të vogël edhe hëngra një dru të madh. Kur u ktheva nga shkolla, takova teta Lenin, që është komshia që banon në katin poshtë nesh. Ajo më pyeti, çfarë pune bën mami që tundet i gjithë pallati? Unë i thash, bën punën atë punën, punën. Mami u tërbua fare. Po ajo është shumë e kulturuar. Mami ka mendimin se prindi nuk duhet të vër dorë mbi fëmijën. Kështu që më kapi me shkelma. Unë u mendova për gabimet e mia, edhe gjyshja më tha se gabimet të bëjnë të ditur. Unë do bëj sa më shumë gabime që të bëhemi ditur. I dashur ditar, sot Zysha na dha një lajm shumë të gëzuar. Klasa jonë do organizoj një ekskursion. Zysha tha se ne duhet të njohim zonat turistike të Adheut ton, kështu që këtë javë do shkojmë në Laprak. Edhe mami u gëzua shumë, edhe më dha leje që të bëj banjën e planifikuar për muajin maj ta bëj që sot. Unë do isha larë edhe më përpara, po mami thot se fëmijët nuk ka nevojë të lahen kur bie shi. Kurse në verë, fëmijët i lanë ndërsa atyre e vogël. I dashur ditar, me gjitha të, unë jam një fëmijë i lumtur, sepse Arseni më thot gjithmonë, lumë si ti që nuk të lajnë me zorë. Tani erdhi koha e gjumit se mami do filloj punën, natën e mirë.